vidim rastin ne prej janarit aktiviti për ndjekë. Edhe atë përsa afrëmi, pasi përfaqësues të avokatit të popullit në çdo seancë kanë marrë pjesë prej janarit të këndej. Shumica e seancave janë anulluar. Unë kam pas edhe një prononcim publik në lidhje me atë se si udhëheqet, si është udhëheq procedura hetimore dhe si zhvillohen seancat me theks se si punon prokuroria në Republikën e Maqedonisë. Përfundimi im është se sa i përket këtij rasti ka mjaft lëshime bile edhe të palejueshme procedurale në lidhje me hetimin nga ana e prokurorit. Vrehet se prokurori në mënyrë jo profesionale ndërmer disa veprime, pra bëhet fjalë mbas të perceptimit ton për prokuror i cili të paktën nuk ka profesionalizëm dhe për fat të keq le përshtypje se anon gjatë procesit. Të gjitha këta ne i evidentojmë si të tilla dhe pas përfundimit të lëndës do të ndërtojmë qëndrimin tonë në lidhje me këtë proces. Por ajo që deri më tash unë dua të them është se prokurori lëshimet i ka bën më tepër në lidhje me mos paqen e kontrollës profesionale se si është udhëheq procesi i hetimit. Në anën tjetër, perceptimi jon nga seanca e fundit në lidhje me rikualifikimin e lëndës është se prokurori shumë pak ka arsjetu para se të je propozimin për rikualifikim. Më tepër prokurori është ndalë në pjesët të cilat kanë bëjnë me atë që për ne nuk është shumë me relevancë, se sa esencialen e rastit. Esenciali e rastit është ajo çka ka ndodhë dhe pastaj mënira se si ka ardhë kryesi i veprës deri te ajo që ti me vetur ti mshoj apo ta përplas viktimën. Dhe punëtori, avokatit të popullit, i cili ka marrë pjesë në seancë, ka një konstatim i cili është shumë shqetësues. Ai është se ka lënë përshtypje prokurori, se anon gjithësisht se vetë në pozitë të mbrojtësit sa i përket palës së akuzuar. Kjo është e keqja më e madhe e krejt rastit. Në anën tjetër, dua të them për ju dhe për publikun se Republika e Maqedonisë ka kohë që nuk ka hetime efektive. Hetimet janë shumë të brishta, hetimet janë shumë, ka edhe selektivitet gjatë hetimeve, për fat të keq edhe selektivitet nacional. Në anën tjetër, me vendimet e këtila, hapin mundësi që sistemi i ndjekjes i cili edhe ashtu është i rënuar, të rënohet edhe më tepër dhe mos të ketë një kthes kualitative për hetime kualitative. Unë do të kisha apelu të prokuroria republikane të kenë shumë kujdes me deklaratat publike që japin, posa qërisht i bëj apel prokurorit të përgjithshëm të ketë kujdes me deklaratat e ti publike, pasi mund të vetëm me mos thjesht me lënjën e përshtypjes se është janë punë jo serioze, bën shumë më tepër dëm edhe viktimës, edhe sistemit të drejtësisë, por edhe prokurorisë në përgjithësi. Unë do të kisha dasht që edhe njëherë të shqirtojnë këtë si rast, pasi ka kohë, pasi tash ka filluar përsëri procesi, me shumë gjakftotësi, të gjitha provat të ti shoshisin dhe të miratojnë vendim, të cilin vendim do të pranojnë të gjithë.
vendimi i prokurorit për ta rikualifiku rastin është qesharak, edhe njohësit më të dobët të sistemit të drejtësisë dhe të ndjekjes penale nuk mund ta pranojnë se kemi të bëjmë me vendim të shëndosh. Ki vendim do të le pasoja jo vetëm për këtë rast, por edhe shumë më tepër.